Për zonjën Belinda Balluku nuk ka një akuz për korupcion. Ta marrë i vesh i madh, i vogël, i këtij vendi. Dhe ne sot kemi një akuz e cila është në hetim, nuk është e provuar dhe është vetëm për pabarazinë tendra. Se neve kërkojmë që të bëjmë gjyq mediatik, se neve kërkojmë që forca opozitare të çmendura që vetë brenda tyre, brenda vetë familjes të tyre ka njerëz të cilët janë të akuzuar për vrasje, për korrupsion, për minin të demokracisë, janë në ngrada, janë ata të cilët sot po na shesin moral, sikur janë ata në luftën e demokracisë. Sot ky vendim ishte shumë i drejtë, sepse nuk ka më dhe nuk duhet të ndodhë më, nëse ne aspirojmë të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, që vendime me arreste, me burg, pa akuzë, pa gjyq, nuk duhet të ndodhin, sepse sot kemi raportin më të lartë, siç e thotë edhe Bashkimi Evropian, të numrit të paraburgosur. 50% e gjithë pjesës të cilët janë të dënuar pra vuajnë kufizimin e lirisë në burgjet e Republikës Shqipërisë, 55% janë ende të paraburgosur. Pra, këtu nuk përfshin ata që përbëjnë rrezikshmëri dhe që kanë... Cila është rrezikshmëria, më zotëri dashur? Që kanë mundësi të prishin provat apo të intimidojnë. Cila është rrezikshmëria? Jo, nuk ka prishje prova sepse bëhet fjalë për vepra. Kjo është kërkesa e spagut. Bëhet fjalë për vepra të cilët e kanë mbaruar procedurën e prokurimit. Bëhet fjalë për vepra të cilët kanë përfunduar kohë më parë procedurën e prokurimit.